Almanaku. On the stage. Ngjarjet më të rëndësishme të ditës në Top Albania Radio. Viti 1521, Ferdinand Magellani zbuloi Guamin, ishull në Oqeanin Paqësor. 1799, Napoleoni merr qytetin Jafa të Palestinës. Napoleonit i duhej ky qytet para se të përparonte Mutej. Jafa ishte një nga qendrat kryesore tregtare të Sirisë dhe kishte një port që do të bëjë strehim jetik për flotën e tij. 1831, poeti amerikan Edgar Allan Poe përjashtohet nga Akademia Ushtarake West Point. Vitin 1853, opera Giuseppe Verdit, La Traviata, shfaqet për herë të parë në Venecia. 1955, Gustave Flaubert i shkruan letrën e lamtumnirës ishte dashurës së tij, shkrimtares Louis Collet. Këto letra, Flaubert do t'i përdorte si burim frymëzimi për romanin e tij Madame Bovary. 1869, Mendelejev paraqet tabelën e parë të elementeve parashoqatës kimike ruse. Në vitin 1893, Mendelejev u emërua drejtori zyrës për peshat dhe masat. 1882, Milan Obrenović kurorzohet mbreti i Serbisë. Ai mbretëroi deri në vitin 1889, kur jepa pritmas dorëheqjen dhe ia dorëzon fronin djalit të tij 12 vjeçar. Viti 1899, Felix Hoffmann, i kompanisë gjermane Bayer, merr patentën për të prodhuar aspirinën. 1900, vdiq inxhinieri gjerman Gottlieb Wilhelm Daimler. Ai ndërtoi motorin e parë të benzinës në 1883-shin dhe themeloi kompaninë Daimler Motoren Gesellschaft. 1918, ania amerikane Ciclopi zhduket në trekëndshin Bermuda. 1902, themelohet Real Madrid, skuadra e futbollit që ka fituar më shumë kupa evropiane. 1929, Turqia dhe Bullgaria nënshkruajnë traktatin e miqësisë. 1935, Frank Bartel vendos një rekord shpejtësie me biçikletë 130 km/h në Los Angeles. 1946, Ho Chi Minh nënshkruan një marrëveshje me Francën që njeh Vietnamin si një shtet autonom në Federatën Indokineze dhe Bashkimin Francez. 1951, gjatë luftës së ftohtë, fillon gjyqi ndaj Julius dhe Ethel Rosenberg, ishin shtetas amerikan, të cilët u dënuan për spionim për llogaritë të Bashkimit Sovjetik. Çifti u akuzuar për sigurimin e informacionit të sekretit lidhje me radarët, motorët lëvizës dhe modelet e vlefshme të armëve bërthamore. Ata u ekzekutuan në 1953-shin në burgun e New Yorkut. 1957, Ghana bëhet vendi i parë subsaharian që fitoi pavarësinë nga britanikët. Në 6 mars 1957, në orën 12, në Nkrumah shpalli themelimin dhe autonominë e Ganës. 1964, vdes në Athinë në moshën 62 vjeçare mbreti Paul. Paul ishte mbreti i Greqisë nga viti 1947 deri në vdekjen e tij në 1964. Ai u pasua nga djali i tij, Konstantini i dytë. 1967, vajza e Stalinit, Svetlana Alilujeva, kërkoi strehim politik në ambasadën e Shteteve të Bashkuara të Amerikës në New Delhi, Indi. 1970, grupi muzikor Beatles lançon këngën Let It Be në Britani të Madhe. 1980, Akademia Franceze e themeluar në vitin 1635, zgjedh për herë të parë një grua si kryetare, shkrimtare, Marguerite Yourcenar. 1983, u luajtën lojrat e para të Ligës së Futbollit në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Liga e Futbollit e Shteteve të Bashkuara, USFL, ishte një ligë amerikane e futbollit që luajti për 3 sezone. 1983 deri në 1985, kjo ligë u mbyll në vitin 1986 për të rihapur në një emër tjetër. 1987, tragedia e Zeebrugge, tragedia anglez Herald dhe Free Enterprise përmbyset para portit belg të Zeebrugge. 193 njerëz humbën jetën. 1992, në Mostar ndodhi i konflikti i parë i armatosur në mes të serbëve, kroatëve dhe bosnjakëve. 1992, virusi kibernetik Michelangelo fillon të prek kompjuterat. Virusi është krijuar për të infektuar sistemet DOS, por nuk ka përfshirë sistemin operativ. Michelangelo funksiononte në nivelin BIOS. Ky virus u aktivizua më 6 mars ditëlindjen e artistit të rilindjes Michelangelo. Emri u zgjodh nga studiuesit që vunë re koincidencën e datës së aktivizimit. 1994, rezultatet e një referendumi në Moldavi treguan se elektorati ishte kundër bashkimit të mundshëm me Rumaninë. 1997, vizatimi me laps i Picassos, Tête de Femme, u vodh nga një galeri arti në Londër dhe u gjet pak ditë më vonë.
Viti 2005, grabiten disa punime të piktorit Edvard Munch nga një koleksion privat i hotelit Restless Gods në jug të Oslos, Norvegji. Viti 2013, Komisioni Evropian gjobit prodhuesin e softwareit Microsoft, kompania e krijuar nga Bill Gates, do të duhet paguaj 651 milion euro, sepse nuk ka prezantuar ende një shfletues alternativ interneti në Internet Explorer. Viti 2018, në Sri Lanka, qeveria shpall gjendjen e arzakonshme, duke nxjerr ushtrinë në rrugë, në mënyrë që të parandaloj përplasjet midis komuniteteve budiste dhe muslimane.